Që prej datës 17 gusht, kemi nis mikroqipimin në të gjitha kafshëve ndaçake të qytetit. Mikroqipi është një pajisje e vogël e cila vendoset nën lëkurën e qafës së kafshës, vendoset përjetësisht aty dhe nëpërmjet një sistemi unik numrash, ajo ka të dhënat për kafshën. Çdo qen mund të skanohet dhe në bazë të numrit unik që del nga skanimi, regjistrohen të dhënat në sistemin e bashkisë. Mikroqipi është i rëndësishëm për bashkin, për të mbajtur një sistem më të sakt, më të kontroluar dhe më të detajuar të gjitha kafshëve ndërcake të qytetit. Gjithashtu, mikroqipi ka dhe benefite edhe për kafshët në pronar. Pasi një kafshë familje nëse humbet, në rast ajo gjendet nëpërmjet numrit i cili skanohet, dalin të dhënat e pronarit dhe bëhet ribashkimi me familjet e tyre. I inkurajojmë të gjitha familjet të mikroqipojnë kafshët e tyre. Edhe ato familje të cilat i kanë tashmë të mikroqipuara kafshët e tyre, i ftojmë që të bëjnë regjistrimin e tyre në sistemin e bashkisë nën pronësinë e tyre. Çdo familje e cila merr një kafshë të re duhet të bëjë mikroqipimin e saj në momentin e parë që e merr, sepse është një hap i rëndësishëm drejt pronësisë të përgjegjshme.